Moment prekës, Adrian Ismaili shehnë në stadium dhe e puf me mal pas fitores. Fitoria historike e kombëtares shqiptare mbrëm për ball Polonis pati dhe momente shumë emocionuese pas ndeshjes, ndërkohë që i gjithë stadiumi këndon të këngën, mora fjalë në ndërt Adem Jasharit, futbolistët takuan edhe të afërmit e tyre që po i ndiqnin në shkall. Mes tyre, Ardian Ismaili pa nënën e ti që po duartrokiste dhe u shkëput nga grupi për të atakuar